Ja te kemi në Bima dhe Shëndeti me doktor Ylli Merja dhe sigurisht me praninë e publikut ton të mrekullueshëm. Mirë se erdhët. Kënaqësi që u kam këtu. Faleminderit doktor që je në TTH-n. Në këtë TTH-n të cilën do ta quajmë si TTH-n e kujdesit, sepse do t'japim këshilla kujdesi. Për këto ditë festive ka persona të cilët vuajnë nga tensioni, diabeti, sëmundjet e zemrës, kolesteroli, por që dhe duan të provojnë, të degustojnë, të ushqehen me tryezën e mrekullueshme që gratë e tyre në shtëpi do të përgatisin ditët festive. Tani na ndodhë dhe ndonjë e papritur, apo jo, doktor? Po, dikujt i ngrihet tensioni nga konsumimi i tepërt i alkoolit dhe i yndyrnave të shumta, dikush ka një rritje të nivelit të sheqerit. Çfarë kujdesi duhet të kemi pikërisht për këta persona? Së pari, le t'ju urojmë të gjithëve të kalojmë një vit të gëzuar. Ta mbyllim gëzuar. Ta mbyllim me sukses, këtë me shëndet dhe të rifillojmë një vit të ri plot mbarësi. Së dyti, le të bëj një vërejtje që unë e vëre në shumë restorante ose ambiente festive, që njerëzit hanë, pinë, kërcejnë, valzojnë, djersiten, dhe shumë prej tyresh, ashtu si që janë ambientin brënda, dalin jashtë dhe ty mosin nga një cigare. Pra në një kontrast temperaturash. Po, kemi një kontrast shumë të madh temperaturash, brënda dhe jashtë. Kemi një organizm i cili, kur ka qënë brenda këti ambienti, edhe është djersitur, dhe arterjet dhe venat pësojnë një zgjerim. Pra, kemi një qarkullim të gjakut të vrullshëm, zgjerohen arterjet dhe venat, dhe si tu ashtë tensioni është pothuajse normal. Është normal, pra është në vlerat, unë themi 120 me 80 mm të shtyllës së zhivës. Disa prej tyre dalin jashtë me këtë gjendje të tyre fiziologike, pra me arterje dhe venat të zgjeruara dhe të djersitur. Atëherë, sa dalin në një ambient ndryshe nga kjo, të gjitha arterjet dhe vena dhe i tërë trupin tërsi ka vetin që të mblidhet. Pra, organizmi reagon, zvoglon, si thua, si përfaqen anësore, në raport me ajrin që ndodhet aty jashtë. Kjo është fiziologjia e parë që ndryshon dhe që ndikohet nga atmosfera. Ky zvoglim shoqërohet dashur pa dashur me shtypje, me ngushtimin e arterjeve dhe të venave, dhe të mos harrojmë që ose do të fitojmë ndonjë tëftot të pulmoneve, të mushkrive, ose kjo nëse zemra do filloj që të pompoj fort gjakun, sistemi nervor mund të themi është i të kurur plotësisht. Dhe do të kemi një ngërç të brendshëm midis punës së zemrës dhe funksionit të trurit. Pra, të gjithë njerëzit të ruhen, sidomos në këto ditë festash, kuptohet që jemi dhe në fillimin e dimrit, të shmangin ndonjë atak të tillë të zemrës. Sidomos ata që kanë dhe probleme të ndjeshme të tilla, të zemrës, të tensionit. Ka shumë njerëz që janë shumë obez, shumë të djersitur, dhe dalin jashtë si për tymosur, pa hedhur asgjë krahi. Këta në mënyrë kategorike duhet të mbrohen. Ky kontrast temperaturash nuk e lën, nuk diskutohet, pa i vendosur në trupin e tij një sëmundje, ose mund t'jap një blok të zemrës të menjëhershëm. Janë këto ditë që themi, emë do t'a teprojmë, se në janar do fillojmë me dieta, do t'a teprojmë edhe pak, pavarësisht se kemi të prezente një lloj shqetësimi sëmundje apo çrregullimi në trupin tonë. Ti marrim me radhë për shembull persona të cilët vuajnë nga tensioni i lartë, priren të pinë ndonjë gotë më tepër, të konsumojnë pak më shumë. Po, sigurisht që ka. Çfarë efektesh ka? Atëherë, njerëzit kuptohet përballë asaj tryeze që është e mbushur plot, janë të dorzuar, do më thëmë. E kush nuk është. E kush nuk është, dhe duan që pa tjetër ti degustojnë, ti shiojnë këto, të konsumojnë, por në shumë raste nga njëherë nuk punon mire dhe ajo komanda që t'jep truri, që jep truri dhe që të prodhet ajo hormoni i ngopjes, ose i mbi ngopjes. Dhe njerëzit qik, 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 deri sa edhe duke parë dhe emisionet të ndryshme e kështu, duke kaluar koha, sigurisht merë nga pjata të ndryshme, merë një shumë lojshmëri. Në këto raste, kuptohet që mëlçia është në kapacitetin e plot të saj të punës, pasi prodhon fermente dhe treca të ndryshme për ato produkte që ne konsumojmë. Por, çfarë ndodhë në të vërtet? Nuk mund të themi, nuk mund të shmangim ushqimet që ka në ndyrnat të larta. Dhe shumë prej nesh nuk e dim
që në këtë fund viti sa e kemi me të vërtet lipidogramën, sa janë ato treguesit kryesor të saj. Kështu që edhe me marrjen e këtyre suplementeve ushqimore me shumicë, siç është për shembull mishi, mezet, disa përdorin ato të brendshme, disa gjëndrat e kështu me radh, bëhen shkas që të kemi një rritje, një hipertension arterial. Atëherë, nuk është mirë që me vrap të turremi dhe të drejtohemi drejt spitalit, mirë është që të shfrytëzohen ato medikamente që ky ka në shtëpi, por unë do të theksoja përdorimi i uthullës mollës gjatë gjithë mbrëmjes. Pra gjatë gjithë, që të kryemi ekuilibër, një ekuilibër midis atyre që konsumojmë dhe të ndihmojmë organizmin për të përshpejtuar tretjen një dhe të ndihmojmë në shkrirjen e yndyrnave. Pra mos e haroni, përdorni shpesh uthullën e mollës. Mund të jetë si paradarke, pra si për disa shembu, prapër gatitje e trupit. Për shembull, le të marrim një gotë ujë të ngrohtë të vakët dhe të hedhim në të 1-2 lugë gjelle uthullmolle. Mund të mos shtojmë asgjë tjetër, kjo është mollë e egrësh, aromatike, është e mrekullueshme. Dhe është një mbrojtëse shumë e mirë që gjatë gjithë darkës ne do ta kemi tensionin, si thua, brenda vlerave normale. Brenda vlerave dhe nuk do të tejkaloj vlerat. Ndërkohë, jemi në anën tjetër të ekranit, kemi renditur çfarë nuk duhet të mungojë në këtë tryezën festive, përveç le themi gjitha larmishmërisë së ushqimeve që kanë gatuar anvisat. Pse kanella, borziloku, mjedra, mente, gjethet e mentes, karafili, vanilja, rigoni, nga perimet, pse patëllxhani, speci, trangulli, domatja, hudhra, dhe nga çajrat, pse çaj detox, çaj mali dhe çaj mendër? Po, nëse ne do t'i marrim me radhë këto, atëhere, duam që të kufizojmë sasinë e marrjes së sheqernave. Por duam që të kemi një ëmbëlsinë në gojë. Atëherë, kanella që mund të mbahet si shkop, kanella pluhur që mund të hidhet tek ëmbëlsira e kështu me radh, përzierja ose përgatitja e një ëmbëlsire, po jo me shumë sheqer, jo të kaloj ai raporti mbi 60% sheqer e masës, por të jetë shumë pak në vlera të ulta dhe kanella dhe vanilja jashtojnë pak atë përqindjen e sheqerit. Por në dukje, në imaginat, se në të vërtet, ajo ka aj sheqer sa ne i kemi hedhur. Pra, si thuash, ne mund ta bëjmë me 20-30% sheqer, jo me 60-70, mund t'i shtojmë dhe ndonjë lëng frutash, pak kanel pluhur dhe pak një majthike me vanilje, dhe gjithçka na përmbush ato vlerat e kënaqësisë të nivelit normal të sheqerit. Pra edhe, po nëse konsumojmë një ëmbëlsirë, çfarë do lloj ëmbëlsire që ka gatuar familja ose që është sjell nga miqt, e shfaqsojmë veten duke e pirë këtë gotën me uthull? Po sigurisht. Vjen ekuilibri? Pra uthulla është e mirë edhe për ata që kanë hipertension, por edhe ata që kanë hiperglicemi. Po. Pra, në këto raste, uthulla e mollës është e mrekullueshme. Mund të hidhet përsëri në për sallata, në për këto mishërat e kështu me radhë, dhe nuk bën asgjë tjetër, veç se ju shton ata aromën, sikur të themi, sikur kemi ata aromën e mollës të pjekur, të tej pjekur, sikur kemi ata aromën e ftojt, pra na i bën ata mezen aty edhe më të shishme, më të këndshme. Kolesterolin e shohim të lidhur me tensionin, sepse nëse do të, le të themi, konsumojmë yndyrna gjatë këtyre ditëve festive, sigurisht që do të ketë rritjet kolesterolit dhe rritjet të tensionit, sepse shkojmë paralelisht me njëra tjetrën. Po. Okay, t'ju bëjmë një menu më vete, fjala vjen, çfarë të heqin dorë? Të pak të nga mënyrë kategorike që nuk duhet ta kenë në të tryez, sepse pavarësisht uthullës që mund të përdoret, sërish nuk mund të ketë ato efekt që ne duam, neutralizimin apo ekuilibrin. Po, personat me kolesterol, unë do të rekomandoja të përdorin më mirë mishin e pulës, mishpule, se sa të mishin e kuq, pasi ka shumë kolesterol, ai ka proteina, por ka yndyrna shumë i dhiamosur, nga do që e shikojmë në për gjitha këto pikat e shitjes mishit, është i lyer me dhjam, është i mbështjell me shtresa dhjami, por këto shtresa dhjami janë edhe midis tufave muskulore, janë në brëndësitë muskujve. Pra, do të rekomandonim ta minimizojnë këtë, ose nëse duan që të përdorin mishin e kuq, atëherë ne mund t'ju japim një këshill tjetër përsëri. Ta vendosin në tenxhere me presion, të hedhin në të pak uthull verë dhe pak ujë, të grinë një qep dhe ta mbyllin mirë tenxherën. Atëherë, kemi verë edhe qep. Verë dhe një qep. Po. Dhe çfarë bëjmë këtu? Harmonizojmë këtë
alkolin e rushit me aciditetin e mollës e egër, përshpejtojmë shkrirjen e shtresave të dhjamit që ndodhen midis fijeve muskulore dhe zbërthehet mishi shumë lehtë, pra lehtësohet tretja gjatë konsumimit. Plus, i rrisim shumë mirë shijen. Kjo është për të gjitha shqetësimet që mund të kenë njerëzit. Për të gjitha familjet. Dhe do të kenë në tryez, pa tjetër, një mish që është i këndshëm dhe lehtësisht i përtypshëm. Përveç uthullës, lëngu i rushit çfarë roli do të luaj, meqense e kemi në tryez dhe ju e keni sjell patjetër për ta sugjeruar në këto ditë të ngarkuara kalorike. Po, lëngu i rushit për shembull është që mund t'ju rekomandohet edhe fëmijëve dhe atyre personave që kanë që nuk pak, e pin dot ndoshta në çik skuqje të fytit, ndonjë laringit, ndonjë bajamet, tacaruar e kështu me radhë. Pra, te ky lëng rushi ne kemi hedhur edhe ekstraktet e frutit të shtogut dhe të aguliçes, që si thua është bërë dy fish më i mirë. Pra, fëmijët mund ta kalojnë shumë mirë mbrëmjen me këtë, duke i shtuar ndoshta për qejf edhe pak ujë të gazuar. Pjesa tjetër? Ujë i gazuar, pjesa tjetër është okej, pjesa tjetër që ka shqetësime, se për ato që janë top edhe që mund të hanë të pinë çfarë të duan, si ja kemi hallin, e këtyre që kanë probleme. Qeshin zonjat. Personat që duan të pinë rakin, për shembull, edhe verën, unë do t'ju këshilloja kështu. Gjatë pijes do të ishte shumë mirë që të përdorin 3-4 deri në 5 thelpinj hudhra. Të marrin nga pak qep, po hudhra është ajo më e mira, pasi kjo ndikon direkt tek ai alkooli dhe e neutralizon atë. Pra, hudhra dhe qep gjatë le të përdoren në mënyrë të vazhdueshme, plus edhe kjo uthulla e mollës, dhe ne do të kemi vërtet një konsumim të alkoolit, por nuk na ndikon aq shumë në sistemin nervor. Çka ke, s'ke dakord? Se për reagoni? Po, mire një mikrofonin. A jeni dakord që edhe të pim nga një qik vera, por aki, por edhe të mos kemi probleme me shëndetin? Po, pa tjetër. Në qovë se unë tensioni nuk ma duron hudrën, por ama më lakmon të provoj këto tritolat që janë aty në tavolinë. Po, shumë. Shumë ngarkuar. Pra, në qovë se ka njerëz që han hudrën dhe ju let me njëherë tensioni, atëherë zgjidhja është përsëri. Pak krip, pluhrosim ndonjë meze, ndonjë çik mish kështu, me pak krip më tepër dhe kripa më njëherë elektrolitet që ndodhen aty natriumi dhe klori përshpejtojnë qarkullimin e gjakut. Pra e çojnë tensionin aq sa e dëshironi juve. Aq sa marrim parasysh. Vuar nga ndonjë problem nga këto që tham, jemi në rregull, do ta pim gotën e verës dhe do të pini, mbarësi. Tjetër pyetje për këto konsumimet ose çfarë duhet në tryez? Juzoj? Po. Mikrofonin. Gëzuar dhe festat. Gëzuar dhe juve. Buri im që është me diabet, ai pi dy gota raki dhe pasaj pi një shishe birë. Përzierja, pra, e ke fjallën të këtë. Do me thënë, a duhet ta pi dhe rakin dhe birën? Ja do mi ideja. E kuptojmë. Për shembull, çfarë mund të bëjmë në këtë rast? Mendojnë njerëzit sikur birra do shplaj rakin. Por neve po të lexojmë tek etiketa, aty ajo përmban 5% alkool për shembull. Birra. Atëre, 500 ml her 5, ai plus asaj 100 ml që e merr këtë rakin dhe merr afërsisht 45 ml alkool, merë edhe 25 nga birra. Pra i vajti rreth 70% alkohol. Pra merë shumë. Atere, ne mund të bëjmë shumë mirë këtë gjë. Bëjmë një korrigjim. Pra ky do diçka që ti djegi fytin. Shumë mirë mund t'i japim ujin e gazuar. Dhe kënaqësia harrihet. Edhe një kohësisht, personi ka pirë atë 100 ml, që në atë dozën me raki, që do t'ishte shumë mirë t'a shoqëronte me pak hudhër, dhe në fund mund të pi një gjysë litër ujë të gazuar. Është e mrekullueshme. Ose pastaj mund të sugjerojmë atë verën e ngrohtë që doktori e sjell vazhdimisht në programin ton? Po, sigurisht. Por edhe në klinik, mua më vinë shumë njerëz. Ata me të vërtet han bukë dhe bëjnë insulin. Po insulin me 100% të kapacitetit. Për shembull, ai është, po e ta quajmë, 70 kg pesh dhe bën 70 unitetë insulin. Po miri them, dhe ha 3-4 feta bukë. Po për çfarë do bukën? Ha bukë, bëj insulin ti çfarë bën? Asgjë tjetër. Hidh vajguri, hidh benzin, hidh ujë, ta shuash zjarrin, nuk shuhet ajo. Atëre,
heqim bukën, ulim insulinën dhe jemi në rregull. Edhe zotëris, do t'i thuash kështu. Ky, u nuk e di, bën insulin apo merr nga ato të tjera? Bën insulin. Atëre, për çfarë pi rakin dhe bën insulin që të helmosh trupin? Pra, ky duhet ta ketë në doza sa më minimale këtë konsumimin e alkoolit, ja maksimumi gjatë gjithë ditës 50 ml në ditë. Ky do e ketë vështirë 3, 4, 5, 10 ditë. Pastaj trupi mësohet, ulim dhe dozën e insulinës, marrim edhe ndonjë çaj kështu për ta ndihmuar organizmin, i shtojmë edhe pak kanel në çaj ose në atë mezën që ky konsumon, dhe finalja është që ne të ruajmë organizmin të bëjë sa më pak insulin. Sigare nuk pi, po insulinën e bën, në fakt i është hulur diabeti, nuk e ka në atë grad që ka qenë, po një gotë raki e pindit, një tek. Po nuk do t'ja ndajmë ato gotën fare edhe në tryezën. Baklavan e keni bërë ju vëzojnë, do vi pas pak t'ju pyes të gjithave si e keni menduar tryezën e ndërimit të viteve. Po kemi këto emergjenca, doktor, një rritje e tensionit me një hershëm. Ne nuk duam që të ndodhi as pak në asnjë familje, por ja që ndodh shpesher edhe nga gëzimi, nga emocionet e shtuara, nga konsumimi i shpesht këto ditë festive. Kemi ndonjë formulë si të ndërrym direkt? Po, sigurisht, ne duhet ju themi njerëzve, ajo marrëzia të mos na çorodisi jetën, të mos na prishit, të mos na shkurtoj ato idealet që kemi në jetë. Pra, këtë natë ka plot orë nata të konsumojnë ushqime në mënyrë të moderuar, nga pak, nga pak, nga pak, të japin shtrirje që edhe stomaku ta përpunoj atë, por sigurisht edhe dozat normale të themi të ushqimit, edhe ajo përtypja shumë e mirë e ushqimit është një faktor tjetër, dhe njëkohësisht do të përmendja të ndihmohemi në organizmin ton nga përdorimi i këtyre erëzave të kuzhinës. Pra, siç përmendëm hudrën, siç përmendëm këtë kanelën, vaniljen, karafilin, po kështu persona që mund të kenë për shembull rëndes në stomak që ju qëllon shumë vetave kjo gjë. Kemi nga përzirja shumë ushqimeve, po, kemi rëndes në bakë në stomak. E gjërat tila, atere, pak me ndër e shtuar, ndosha te ka i përshesh i vitit të ri, diçka më tepër, ose një çaj i thjesht për shumë pak me ndër dhe rigon, në doza për shumë nga një lukë çaj te këtë dyja, në një gotuj, kjo me njëherë do të na filloj të na qetsoj atë nervozizmin e stomakut, dhe njëkohësisht na frenon atë ndjesinë si themi të vjellit. Pra krahas pazareve që do bëjmë përgatitjet e festës, do të kemi patjetër këto xhevahirët më njanë, që na shpëtojnë, na nxjerrin nga situata të tilla, të cilat janë të papritura, kryesisht për personat o me diabet o me tension. Për këto kemi dëgjuar më tepër, me tensionin e lartë. Por ka edhe një grup tjetër për shembull, ka shumë njerëz që janë me Alzheimer e kështu me radhë, dhe këta nuk mund, nuk din të afrenojnë veten e tyre gjatë konsumimit. Atere, këtyre njerëzve, këshilla ju jepet familjarve të tyre. Është mirë që t'ja dozojnë ushqimin, t'ja vendosin ato porcionet në pjatën e ti të veçantë, dhe t'i thuet, ky është ushqimi jotë për këtë natë viti të ri. Pasi ai nuk kupton se çfar ha. Qartë, kjo është pak e vështirë në fakt për ta veçuar. Po, sigurisht, po, jo, nuk veçohet nga tryeza, por i vendosen këtu ushqimet, ja, ti ha çfarë të duash nga këto që ke këtu. Qartë. Një formulë, kemi një përgatitje, do ta tregojmë me fjalë dhe mund ta përgatisin zonjat edhe të publikut për edhe njerëzit që na ndjekin në ekran. Ajo vera e ngrohtë që mund të jetë për gjithë familjen, kam përshtypjen. Po. Pse mund të përdoret një verë e ngrohtë në familjen tonë ose një verë me temperaturën e dhomës, por ne t'i bëjmë një farë përpunimi tek termik në kushtet e shtëpisë, para se të filloj darka. Atere, letë marim çdo shishe vere, mund të ketë 12-15% sheqerë. Kështu, alkohol. Po. Atere, që do të thotë... Përqinja me ullët, pak a shumë, afërsisht. Do të thotë, në një liter janë afërsisht 120-120 ml alkohol. Por kuptohet, kur alkoholi do të hyjë në organizëm, do krijojë një çoroditje të sistemit nervor. Dhe njerëzit e kanë provuar shumë, kur pinë verë, për shembull, ata duan që të flënë gjumë, sepse ju kuputet trupi, ju të rulloset. Pra,
ato neuronet fillojnë që të ngacmohen nga ky alkool i verës dhe nga frenuesit që i hidhen asaj. Ato janë si thua si toksik për organizmin. Çfarë bëjmë kur ne e ngrohim? E para një largojmë nga këto frenuesit që janë përdorur për verën dhe e dyta neve për shembull nga 14% alkoolin ne azbresim në një vlerë 7 deri në 8. Pra, e ngrojmë vetëm, ju ta zjejmë. Nuk duhet ta zjejmë, vetëm e ngrojmë. Por, për t'i dhënë shije më të mirë, për ta bërë që ne të marim gotën e verës, por të mos marim tek ajo 200 ml, shi, për shëmbull, sa 228 ml alkohol, por të marim afërsisht 10-12 deri në 14, i bëjmë një ngrohje 10-12 minuta tek fura tek vatra e sobës, por jo tek maksimali e nxehtësisë. Afërsisht 60-65 gradë. Hedhim në të copa kanele, që t'i japim edhe pak një buket shumë të mirë, një si ëmbëlsi i verës. Hedhim 7-8 nga këto gozhdat e karafilit. Pra mundet të hedhim edhe pak vanilje, po me këto të dyja vera do të marrë një pamje tjetër. Bëhet shumë e dashur, bëhet shumë e mirë, dhe mbasi ne i kemi kulluar këto, mund të grim në të hol fare një kokë rftoi. Okay. E vendosim verën në vendin e duhur, dhe kur vjen darka, kjo serviret. Jo, jetëm një pije ngrohtë, po një pije antioksiduese e fortë. Është plot me antioksidant, plot me probiotik, dhe përmban një substancë që është shumë e rëndësishme për organizmin, është kjo OPC-ja. Po, OPC-ja janë ato pigmentet ngjyruese tek vera e kuqe. Ndodhen shumë tek kjo dhe më pak pasaj tek farat e rrushit. Pra, dhe sikur ti bluajmë farat e rrushit, ne këtë OPC-n e marrim nga farat. Po marrim shumë pak. Ndërsa tek kokrat e zeza të rrushit, që nuk është asgjë tjetër veç se janë flavonoide që përmirësojnë punën e zemrës dhe na ndihmojnë në qarkullimin e gjakut. Qartë. E prandaj thash, këto ti marrim të paoksiduara dhe një pjesë të alkoolit e heqim. E pra një pije për të gjithë familjen. Për ata që kanë diskutim, probleme, pra, edhe për ata që 10 vjeç mund ta pi këtë, sepse në një gotë vera i merr shumë pak. Shumë pak alkool, sepse është avulluar pjesa më e madhe e alkoolit e shohim edhe një herë të përmbledhur, po a lexoj për ju që nuk arritët ta shënoni, një pije të ngrohtë sugjerojmë plot antioksidant për natën e ndryrimit të viteve për tryezën tuaj festive. Do të ngrohni në 60 apo 65 gradë Celsius 1 litër verë të kuqe, hithni në të 3-4 shkopin kanell, 6-7 gozhd karafili, 4-5 fije çaj mali. Pas 10 apo 15 minuta shkullojeni të gjithë masën. E grini në të një ftua ose një mol dhe e servirni më pas në temperaturën e dhomës dhe gëzuar të gjithëve. Falenderoj shumë. Kemi publicitet, do të rikthehemi për të vjuar bisedën tonë këtu në Bima dhe Shëndeti. Ja ku jemi rikthyer pas publicitetit në Bima dhe Shëndeti. Kemi zauruar pjesën më të madhe të bisedës tonë për kujdesin që duhet të keni ju që vuani nga problemet të ndryshme shëndetësore në lidhje me raportin që duhet të keni në konsumimin e ushqimeve në trye dhe alkoolit gjithashtu. Doktor, t'ju pyes pak edhe për klinikën Merja, për ju vetë si doktor, keni qenë afër njerëzve në mënyrë të vazhdueshme, keni ndihmuar ata, histori plot histori suksesi, si ka qenë, si e mbyllni ju vitin? E vërteta është kështu, tek klinika ne sigurisht të gjithë si staf, jo vetëm unë, kemi punuar, jemi përkushtuar punës, kemi shijuar atë ndjesin e kënaqësisë të rezultatit, nuk diskutohet njerëzit anë mbanë, jo vetëm Shqipërisë, por edhe nga gjitha shtetet që aty kanë ardhur, falë kjo edhe mundësisë që na ka krijuar televizioni juaj Report TV, jemi ndier jo të lodhur, por të kënaqur. Mund të themi, nuk kemi arritur atë gjën e duhur tek shumë pak persona. Ndërsa, në pjesën mbi 95% ne kemi pasur vetëm suksese. Këtë gjë e dëshirojmë edhe për vitin e ardhshëm. Sigurisht edhe bashkëpunimi jonë të jetë më i frytshëm, që të jemi gjithmonë më pranë, më në kontakt me njerëzit. Ndoshta ju nuk e dini, por neve na marrin në telefon dhe kuptohet kënaqësia është kjo.
Ju ndoqë atë report të vëja në këtë gjë, çfarë mund të marrun që ndodhem në Australi? Më bëhet qefi që kemi arritur që të ndikojmë sa do pak edhe të kemi ndihmuar. Deri në Australi, deri në Kanada, deri në Amerikë, nuk diskutohet kontinenti Europian, por nuk ka kontinent që neve nuk e marim atë mesajin me atë siglin, aty report të vë, ju ndoqë atë reporti. Puna juaj, doktor, fjala juaj është njësoj si, si kundër shumë histori që i kemi kontaktuar nga afër, kemi njohur problemet e tyre, kemi marrë dhe rezultat dhe historinë e suksesit. Dhe unë ndjem shumë krenare që shumë pacient të doktor Yllit shprehen që doktori është një nga ta që i vetëm ne i ka dhënë zgjidhje, por është një person mbi të gjitha, një njeri, një qytetar mbi të gjitha, person shumë human, njeri shumë human, edhe që të shëron me fjalë. Kjo është ajo çka na bën përshtypje vazhdimisht teksa takojmë njerëz pafund që vinë dhe vizitojnë klinikën e doktorit, për t'u vizituar ata vetë, por edhe për të marrë shërbimin që ju ofroni. Ju uroj shumë suksese në punën tuaj, të paloqshme, të durueshme, edhe shumë me qetësi dhe me dëshirën e mirë për t'i ndihmuar sa do pak ata që ka nevojë. Faleminderit. Faleminderit shumë që keni qenë prezent në rubrikën tonë Bima dhe Shëndeti. Tani do të zhvendosem tek zonjat tona për t'i pyetur pak edhe çfarë do të përgatisin ato për festën e vitit të ri, për tryezën e tyre. Më jepni një mikrofon që t'ju ndihmoj me komunikimin. Më thuaj pak. Çfarë ke menduar për ato tryezën e bukur? Ku ta festoni vitin e ri? Vitin e ri në shtëpi. Me fëmijët e mi, neve jemi tradicional, përgatisim, anoj më shumë nga ana e mishit se sa e gjelit, se jemi nga jugu, mishin e pjekur, salatra të gjitha, perimet e zgarës, turshit të përgatitura vetë, ato baklavan, salatën ruse, besoj se me qënë se jetë tradicionalja, e bën vetë salatën ruse? Po, po, të gjitha e bën vetë. Lodhemi si anvisa, po kemi një kënaqësi të madhe kur e mbushim tryezën plot. Ju ndihmojnë për gatim? Bashkëshorti po, fëmijët? Bashkëshorti pak, se nuk duan po, që anvisat që të gatuajnë gjithë ditën, gjithë pas ditën dhe pastaj kur ulen në tryezë janë super të lodhura, nuk konsumojnë dot asnjë gjë nga lodhja. Jeni dakord me mua? Shumë e vërtetë. Po ju? Edhe unë e kam bër baklava. E ke bër baklava? Më supjuta për baklavan e ke bër? Po, po. Vet apo kështu vet, vet, vet. Do të thënë e ke bër me pecë të hapura vet apo ato turken? Jo, ne e bëjmë vet. Me të hapura një nga një. Një nga një. E ke bër pra? E kam bër me 60 pecë. Me 60. Të lum shënduar, gëzuar. Po, e bëjmë një nga një, e kemi zakon. Tradit. E kemi çdo vit e ke bër kështu? Po, po, çdo vit. Po ju zonj? Edhe unë e kam bër baklavan. Edhe si jemi nga jugu, si qëta dhe parafolësja, edhe mishin proferojmë më shumë, po jo se bëjmë dhe përsheshin me pull, bëjmë dhe një byrek me mish, me snik i themi në vende, por ndatën një në drek. Po, ato byrekur me lek? Po, që futim leku, po. Edhe këto salaturinat, gjëra kështu. Jo, me fëmijët, do po, lidhen me kështu vlezër motra si dikur apo nuk kam, vetëm familjet vajza që kam e kam nëpërmjet edhe kumetrit tek do kështu. Me vajzën. Faleminderit dhe gëzuar. Gëzuar. Mbajni vet mikrofonin që ta qarkullojmë pastaj tek zonat e tjera, po ju zonj? Un baklavan më përpara e bënja me pet. Këto vitet e fundit e kam. Afroje pak mikrofonin, lutem. E kam bër turke. Turke. Dhe ka dalë shumë e mirë. Si nga jugu, i thot në gratë dhe neve hanojmë nga mishi, nga mesliku me mish koke. Po. Me leku. Po, bëjmë tavën me plaqi, e kemi tradit. Bëj pasta një salat, atë ma duam, si do që ajo është shumë ngarkuar. Që ka kalori, ajo salata ruse dhe elemente tjetër? Ruse është një tjetër. Ajo është me patate, majonez, djath kaçkaval të grirë, salam parizien, majonez, shtresa dhe me vaj ulliri. Të gjitha këto i bëni ju, apo ju ndihmoni edhe bashkëshorti? Unë më ndihmon edhe bashkëshorti. Tu dua të dalë, që të gjithë bashkëpunojmë për festë, për tryezën. Pra jo një pjesë të haj vetëm një të gatuaj, ta bëjmë në bashkëpunim punën. Bashkojnë të dy bashkë për të gatuar, shumë bukur. Faleminderit, kalojmë, keni mikrofonin, kalojt e këzonja e para fundit mikrofonin dhe më thoni,
Ju, cilë zoni përkisni, çfarë gatuani? Ne jemi Tiranës. Gjelin e vitit 3 e morëm, do ta pregatisim pat natë. E keni bler? Po, po e keni bler, do pregatitet natë në vitit 3. Kemi bërë baklavan me pet gatshme, se jemi në përpunra dhe s'na del koha. Salatat ftohta, mezet ftohta, salatën ruse, tavë dheu që preferojme të brëndshme të mishit, dhe shumë gjëra të tjera. I pregatis me vajzën, që mos lodhemi shumë, se vjen në ora, flenë si shpëthoni. Êshtë për të vetila me madhe janë në punë në datën 31, kështu që... Them se do knaqemi, si gjithmonë, na gjej gëzuar të kemi shëndet. E me shëndet me gjitha. Se kjo është i vet na gjej gëzuar dhe me shëndet. Kryesorja. Këtë urojmë. Faleminderit, gëzuar, gëzuar. Gëzuar dhe ju. Vet? Po, vet. Vet të hapur? Po, e bëj turke. Turke. Gjithë kohën, po. Edhe bëj byrek me qumësht, se jam Tiranëse. Bëj tavë dheu. Bëj shumë salatra, nga të gjitha. Edhe në fund fare, edhe nga i peshk. Edhe peshk? Po. Përveç të tjera. Po, e boj. Sa veta jeni në familje? Sa nuk jemi shumë tani, se 4 vet jemi tani. Se janë martu fëmijët edhe, vetëm 4 jemi. Qëfar ndodhë pas e në datën 1? Lini disa ushime për datën 1? Po, ngellën, që ndrohen edhe. Ngellën shumica e produkteve që keni. Mirë, vazhdojmë tek zonja para fundit. Ne në familjen tonë jemi tre veta, mirë po jemi njëri juk, tjetëri veri. E tërë jemi Shqipni 1. Unë kam marrë nga nëna e bashortit sa tradicionale libovite, dhe janë goxha të ruajtur në kujtesën time, se kam ndënë goxha me vjerën. Nuk i kam thënë asë njërë vjerë, i kam thënë nëna, por dihet, libova ka ato të vetat. Por ama edhe ana ime i ka ato të vetat. Pra dy tradita të ndërthurura me njëra tjetër në jetrues festive. Dëgjova doktorin që tha duhet të mbajtur në kontroll dhe un edhe tim shoqi edhe gocën e racionoi sepse ruhem ka ndonjë problem shëndetësor. Kolitit, ruhen tensionit, prejardhës së diabetit nuk është në ato parametrat, por ama mirë po na tundon baklavaja. Ne bëjmë edhe sallam kakao, që e përdorim shpesh dhe me ziq preti me vi. Kumbërfiron festive tradicionale. Absolutisht, dhe me baklavan e bëjmë me gocën. Është mësuar të tholloj dhe i bën petat më ndimon me një seshten dhe e mbarojmë. Pasaj salaturinat janë nga të gjitha dhe salatën ruse e përgatisim vetë. Unë bëj një salat tjetër që mendoj se nuk ka shumë me spinaq, me gjizë pa krip dhe pa karra. Mendoj unë si pas meje që mund të na mundim ato pjesët tritole që kanë se nuk përmbajemi dot. Qartë. Unë ju uroj festa të gëzuara, mos u lodhni shumë, të kaloni sa më bukur me familjet tuaja, shëndet mbi të gjitha dhe qoftë një vit i mbar për të gjithë ju. Një urim doja nga zotëria, se vetëm duar të kiti, ta mos më pyet mua ta, sepse e di që nuk gatuaj. Një urim për të dëgjuar zërët dhe për të ju përshëndetur. Ja, qoftë një vit i 2023-it gëzuar të gjithve dhe një vit i mbar. Gjithashtu edhe për ju. Faleminderit, faleminderit. Tani, po marrë dy prej jush, kush ka dy mikrofona, dhe shkojmë të tryeza jo, në shofim pak Albanën, dhe do këtë përfunduar, ndërko edhe... Hajt, gatim e të. Albana, e hodhëm edhe qumshin e kondestuar, këtu e lam gatimin e baklavas, është pjekur në këto minuta që ne bëm bisedën, Albana po i ndanë, edhe është pak e vështirë, këm derja ndarja e parë. Jusini me prerjet e baklavas, e shikni në internet, po e keni të fiksuar? Jo, i dim, se dim si ndarë. Ose kam frikën fare të jam njësave. Tani unë të them të drejtën dhe pse kam shumë vite në guzhin, këtë ndarjen yltë që bëni, ku nuk e bëjdo. Jo, ma këshu kotë. Unë jam suajmë atë rombin. Atë rombin, jo, për qenë tradita, shkele tradit dhe dikur ka qenë ai rombi, ai rombi gjysheve. Ati, tu prezentoj pak me... Gatime tona? Të tansojmë pas emisionit atë. E di që doktor, po si nuk e pritëm doktorin të nga e pritë se yllin e baklavas. Një yll që pritë një yll tjetë. Do të në qenë të mesme, në e pritë ja shumë. Në këtë formë, në formë në yllit. Po, në formë në yllit. Ju jeni afër me makaronat suflet, doktor. Mund t'i shijonit, t'i degustonit, të na thoni se si kanë dalë. Gjithashtu dhe zonja të afroni, afroni pa ndrojtje. Kemi bërë një... Tryez festive me antipas nga produktet e fix, të ftohta. I përdor një shpesh? Po, i përdor një, se unë kam punu restorante dhe i di këta. I përdor një shumë të lokale dhe në shpi. Me fixin jeni familiarizuar, se shia e gjitha familjeve. Një antipas,
Dhe këtë bukën tramezinit të cilin e kemi mbushur me proshut të tymosur nga fix, ka brënda krem djathi, rukola dhe një përzire të mirë të frutave të thata. Mund ta keni si ide për ta përdorur në tryezën tuaj. Thënë kjo pjatanca këtu është bërë aq e bukur sa të vjen keq ta prishësh. Ndodh shpesh, na ndodh. Fix fare për tryezat e fund vitit. Dhe ato pikturat që nuk e... Po, mama është super për gatime. Mirë. Tani, mund të mos qëndroni kaq largë, mund të afroni, unë po marrë këtë baklavan, sepse e kemi gatuar sot me qumësht kondensuar. Ka petë, si që do anvis, ne jemi në punë. Sollëm variantin e një anvise që është ngarkuar edhe që nuk ka kohë të hapi 6 apo 8 petë, si që na thanë zonjat aty. Dhe kemi mbushur me arrat, të cilat i kemi shëqerot, me gjalp, pa tjetë është do petë, dhe qumë është kondesuar. Dëshironi të aprovoni? Po, mirë, unë po presë për të gjithë e ishte shumë e shishme. Të bëftë mirë, doktor. Pëlqyen aromat që ka kombinimi erzave. Po, po. Dhe ne ju themi gëzuar, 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 gëzuar. Gëzuar për gjitha familjet tuaja, dhe të t'i bëjmë gati edhe publiku tjetër për t'ja uquar madje-madje. Mund t'i afrojmë, mund t'na vinë këtu të gjithë për të përmbylljen e programit për ditën e sot, me të hënës së fundit të 2022-shit, të shpresojmë që t'jetë një fillim viti sa më i mbar, edhe me shumë energji të mira për emisionin tonë, për publikun që na ka ndjekur, dhe për shikuesit që janë jashtë kufive të Shqipërisë, të cilët janë të shumtë, e tha dhe doktori, ju shkruajnë nga të gjitha kontinentet. Si ju duket baklavaja, se provova? Shumë e mirë, albanat lumë shënduar. Faleminderit. Nuk do haroni që kur është baklavaja shumë e nxehtë, duhet shtohet qumësht i kondensuar. Po. Okej. Doktor, tani e tham që do ta teprojmë pak. Ju e nisët me antipastën, por edhe me të ëmblën. Pse jo? Atëherë gëzuar edhe një herë. Gëzuar, doktor. Mbarsin gjithë shqiptarët, kudo që janë anë mban botës. Gëzuar, faleminderit. Dhe sigurisht zemra e nënës, atë natën e vitit 3, i mirëpret ato telefonatat nga jashtë. Nga jashtë. Ato fëmijë që nuk mundet të vinë të festojnë së bashku me prindrit, për shkak të punëve apo pamundësive për të kaluar kufirin edhe për të qëndruar afër. Një urim special për të gjithë shikuesit e rubrikës, veçanërisht rubrikës tonë Bima dhe Shëndetit. Të shkoj t'ja u çoj edhe... Pa tjetër. Po, edhe ca piruna, disa piruna, për t'ja u afruar zonjave, ose shumë mirë për t'i ëmbëlsuar në këtë fund bisede. Si jeni me të ëmblat ju? Po, nga një qik do t'i provoni nga pak, nga pak. Po, vi edhe të kju, afroni dhe pak më këtej. Por, na e shifni njërë si ka dalë, si na e testoni pak të ëmblën. Ndërko, mund të testoni edhe makaronat, pastichet. Jo, makaronat nuk se janë në mambërësia. Pak ndryshe nga ajo tradicionalja që kemi gatuar e pasere, me kremin. Provojnë juve. Albana, ti je kënaqur nga puna jote sot? Jam, po, po. Jam kënaqur. Ju bëftë mirë. Shumë të mira. Lumë shënduar. Të lumë shënduar. Të lumë shënduar. Shumë të mira. Mirë pra. Me tryezën plot, ngjyra, plot shije, kështu qofë çdo ditë e vitit tuaj, le t'ju urojmë gëzuar, gëzuar, gëzuar. Faleminderit që keni qenë pjesë e publiku dhe do të vazhdojmë të jemi. Doktor, ju urojmë gjithë të mirat, shihemi në 2023-in me rezën tonë, gëzuar familjarisht. Për gjithë, për gjithë. Gëzuar, qofshim të lumtur dhe fiks fare, si të shihemi tani. Fiks fare si qemi tani. Për të mbyllur, kemi dhe një video të shkurtër urimi nga klinika Merja. E ndjekim në fund për para se të përcjellim doktorin. Ju urojmë gjithë të mirat dhe njërë. Miropafshim, shihemi nesër me rezë e dje.